Partia Demokratike zyrtarizoi kandidatë të tjerë gjatë së martës, mes të cilve dhe atë të Kasem Mahmutajt për Beratin, dhe as në këtë ras nuk u morë parasysh propozimi Partisë Republikane. Bisedimet me spalve nuk kanë progres as për Durrësin, me gjithë se Krye Republikani Mediu thotë se sondajet e nxjerrin Agrondukën fitues. Partia Republikane në përmjet një kompanije ka bërë një sondaj të fundit edhe kandidimin e Zotit Duka si kandidati Partisë Republikane, përballë dy kandidatëve të Partisë Demokratike dhe një kandidati të Partisë Socialiste, dhe rezulton që Zoti Duka është fitues dhe këtë ja kanë bërë prezente edhe kryetarit të Partisë Demokratike. Mendoj që është e rëndësishme që ne të mos hymë në aventura se e kujt është, e rëndësishme është që të fitohet Bashkia e Durrësit ashtu siç ka thënë Zoti Duka, i cili është kontakt vazhdueshëm me votuesit e zonës. Një ndër kandidatët favorit për Durrësin nga Partia Demokratike është Grida Duma, e cila ka vlerësim pozitiv për Dukën, por sipas saj në këtë zgjedhje, forca kryesore në opozitë duhet të krijojë frymën që presin qytetarët dhe Durrësi duhet të fitohet si bastion demokrat. Sigurisht, disa bastione, si për shembull Durrësi, i cili ndjehet i djathtë, ka nevojë dhe ai për përfaqësimin nga Partia Demokratike. Si unë e vlerësoj maksimalisht Zotin Duka dhe në diskurin e tij të drejtë për drejtë dhe në mënyrën se si ai e zhvillon karrierën e tij politike në mënyrë shumë të respektueshme, kështu që por mbetet e vërtetë që Durrësi është një bastion, duhet thënë kështu, me një zemër të djathtë. Dhe për këtë arsye duhet të konsiderojmë edhe kandidaturat e Partisë Demokratike derisa të vimë në një zgjidhje të përbashkët. Këtë ditë Duma është parë më afër Durrësit se Tiranës në pritshmëritë për kandidimin, por ajo mendon se të pëlqesh nga publiku është një kriter ndër disa të tjerë. Rezultatet e tyre e bën Partia Demokratike sipas saj. Ky është një vendim në grup, përgjigje të cilës unë do t'ja kthej vetëm kur kryetari i partisë time të jetë në ato diskutime me secilin kandidat. Nëse do të jetë tillë diskutimi, atëherë kjo është një përgjigje e brendshme, kjo është një situatë e brendshme. Nuk është e mjaftueshme që një figurë të jetë thjeshtësisht e pëlqyer nga publiku, mund të ketë dhe duhet të ketë shumë kritere tjera në zgjedhjen e kandidatit. Partia Demokratike ka zyrtarizuar ditët e fundit mbi 25 kandidatura, ndër 61 që duhen. Vëmendja kryesore është përqendruar tek ato të pritshmet për Tiranën dhe Durrësin, ku forca kryesore në opozitë do të dalë me kandidatet e saj. E veçanta e këtyre zgjedhjeve është shqyrtimi deri në fund i mundësisë për të kandiduar me gra në dy njësitë kryesore të vendit, pasi në sondazhe ato rezultojnë po ashtë të preferuara sa burrat në këtë garë.